Jam lese rikola, jam e pali zuar duar, më ndimoj shteti të iki dhe unë më shru që të eci dhe shru si shok të mi. Se shok dhe shok, isha klasë e par hile me dyta. Të gjithë vrapuan për në shkollë mungjesin e kësaj të hënë, por Lefteri Kola, 8 vjeçarja nga Fieri, qëndroi në krahët e nënës, pa mundur të nisë klasën e dytë. Ajo nuk mund të ecë për shkak të paralizës që ka pësuar prej 6 muajsh. 8 vjeçarja kërkon ndihmë që të kurohet e të shkojë në shkollë. Nëna e saj thotë se ata janë një familje e madhe me 12 persona dhe sëmundja rrallë që ka prekur vajzën u ka vështirësuar më tej jetesën. Një formë e reumatizmës është sëmundja e diagnostikuar, por sipas nënës ajo është vdekje prurëse. Apeli i kësaj nëne shkon për këdo që mund të ndihmoj 8 vjeçaren të kurohet jashtë. Po bën 6 muaj dhe nuk kemi asnjë lloj shpresë për shërim. Vajza është me ka nxjerrë një lloj reumatizme që mund të jetë vdekje prurëse. Dhe në shkollë nuk do vej, për arsye se nuk ka mundësi. Ne jemi një familje madhe, 12 frym, jetojmë 12 veta dhe jemi në kushte shumë të vështira ekonomike. Asgjë nuk kemi, unë jam shtëpiake, edhe burri s'ka punë. Ne po vemi këtu në Shqipëri, po le jashtë shtetit, se jashtë shtetit ka do shumë para që të vesh, me sëmundjen që ka. Gjyshi Kozma Kola ka ndjekur hap pas hapin besën dhe mjekimin e saj. A i thot se deri më tani nuk ka patur asnjë përmirësim nga ilaçet. Kuro që po bën ajo s'ka asnjë lloj përmirësimi. Kërkojmë nga mjekësia të më nxjerrin dokumentat, me edhe me ndihmën time, të më nxjerrin dokumentat të shoj jashtë shtetit. Familjarët e kanë humbur shpresën për shërimin e 8 vjeçares. E vetmja mundësi që ajo të kurohet sipas nënës dhe gjyshit është mjekimi jashtë vendit.